Për shkak se aknet hormonale janë jashtëzakonisht të ngjashme me ato tipike, mund të jetë e vështirë të përcaktohet saktësisht se cilat shpërthime aknesh janë hormonale dhe cilat jo. Për fat të mirë ka disa ushqime që gjithsesi janë të mira për lëkurën dhe mund të përfshini në dietën tuaj për të lehtësuar puçrrat e forta. Yndyrat e shëndetshme janë të shkëlqyera për lëkurën, zemrën, trurin dhe hormonet. Gjithashtu mund të merrni një dozë të mirë të yndyrës së shëndetshme të salmonit, lopës ushqyer me bardhë dhe gjalp avokadoje. Perimet kryqëzuese. Kjo familje bimore mund të ndihmojë në luftimin e estrogjenit të tepërt. Ato gjithashtu kanë vlera të shkëlqyera ushqyese, të cilat janë thelbësore për dietën tuaj në çdo moment të ciklit. Këtu përfshihen lakra, brokoli, lule lakra, lakrat e Brukselit dhe rukola. Probiotikët ndihmojnë trupin të eliminojë toksinat dhe mbetjet. Lëkura juaj është organi juaj më i madh dhe eliminuesi më i madh i toksinave. Omega 3 është jetike për funksionin e duhur të qelizave, veçanërisht për funksionin e hormoneve, pasi këto janë bllokët ndërtuese për prodhimin e tyre. Ushqimet e pasura me vitamin B që ndihmojnë në balancimin e hormoneve janë patatet e ëmbla, mishi i ëmbël, edhe perimet me gjethe të errta.